janë të vërtetat historike, të fshehura ose manipuluara, ato që tregojnë se në cilën tokë ngrihet manastiri i Deçanit dhe nga cilët u ndërtua, nga banorët dhe mjeshtrat shqiptar apo nga serbët. Më dëgjoni disa çaste. Manastiri i Deçanit ndodhet rrëzbjeshkëve të Nëmuna, në periferi të qytetit Deçanit. Në fillimet e grykës Deçanit, në për të cilën rrjedh lumi Bistricës, manastiri rrethohet nga pyë gështenjash e pishash, që kufizohet nga kreshpat e larta e të zhveshura të bjeshkve të Nëmuna. Resorti historiko-turistik i këti manastiri shtrihet në tërmjet Gjakovës dhe Pejës, dy nga qytetet më të njohurat Kosovës. Në manastirin e Deçanit truhet një tradit gojore e transmituar ndër breza nga arkimandritët që kanë drejtuar këtë objekt religios historik. Dhe është kjo tradit gojore transmetuar që shprehet se në salën e madhe qendrore të trapezarisë ndodhet një relik shekullore që heroin kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu ja patituruar këti manastiri. Në këtë rast bëhet fjalë për shëndanin me zinxhir të gjatë rreth 3 metra, i varur në harkun mbi hyrjen në hapësirën që mbyll salën e madhe nga ana jugore. Në fundin e zinxhirit është montuar një rreth bronzi, nga qendra e cilit shpërndahen 8 krah koncentrik, në mbarimin e cilëve ngriheshin vertikalisht 8 kiri. Shandani është trajtuar i tërë si një vepër arti me detaje bronzi të rrahura me formë floreale. Kjo relike dhurate Skënderbeut, përveç se shpremardhënjet e mira ti me këtë manastir, duke u mbështetur në formën kompozicionale të saj, ajo pason edhe një interpretim historik. Edhe ky mbështet faktin se Shandani përfaqëson një objekt familjes Kastriotëve, simboli apo stema e familjes Kastriotëve mbi shqiponjën dy krenare, ka yllin me të cepa. Kjo shihet qartë në vullnet i zyrtare, që ruhet në arkivin historik të Dubrovnikut në Kroaci, pra Raguza e dikurshme. Yllin me të cepa e hasim edhe të gdhëndur në varrin e djalit Dijonit, i realizuar nga mjeshtri Jacopo de la Pila në vitin 1503, në portikun në por, i brëndshëm i kishës Santa Maria Lanova të Napolit. Këtë vepër në kujtim të nipit saj e mundësoj gjyshja Donika Kastrioti, gruaja Gjergj Kastriotit. Në plakën e pitaf kushtuar nipit shkruhet, Konstantin Kastrioti i varosur këtu, i cili është prej gjakue farafisit kulluar mbreti dhe perandori, dhe fisnik për dëlirësi dokesh, për dignitet kryeprift i Zerinas që vdiq para kohe. Donika Komina, stërgjyshja nga babai, i bërë këtë vartë mrekullueshëm në vitin e 1500. Nga të dy anë varrit të mbrosur janë gdhendur dy brirë, ku në gjysmën e lartësisë tyre, në fushën e dy mburojave janë dy shqiponja, mbi kokat e cilave dallohen yjet me tetë cepa. Në burime të ndryshme vrehet se ylli me tetë cepa apo më shumë cepa, në simbolet e dinastive historike përfaqëson dielli. Kështu Filipi i Maqedonisë, babai i Aleksandrit, Lekaimat, ka përdorur si simbol të tij yllin me 12 dhe 6 me cepa. Është zbuluar në reliktet e arta të varrit të tij në Vercina të Selanikut. Kësisoj ylli me tetë cepa përfaqëson diellin pa i dhënë rëndësi të veçantë numrit të cepave. Kisha e manastirit të Deçanit është ndërtuar në vitet 1327-1335 nga mbretrit Nemanjin Stefan dhe Tushan, babai Stefan Uroshi III Deçani dhe Ibiri. Kjo kishë është realizim arkitektonik romaniko-gotik e shkollës dalmato-arborore e bregut Dalmat. Në arkitraun e portalit jugor të kishës lexohet mbishkrimi i arkitektit arbënor Dom Vitacucci Franceskani. Dom Vitacucci ishte kryemurg i kishës së Shënmarisë në Kotor, funksion që edhe në këto anë kryenin përgjithsisht priftërinë të arbërorë. Në ditët tona është ruajtur burimi se Dom Vita me 18 shqiptar gurgëdhendës ndërtoi kishën e manastirit Deçanit. Thuhet se për projektimin e kishës Deçanit autori Dom Fravita është influencuar nga tipologjia e kishës së Shën Sergjit e Bakut në fshatin Shirik në Lumin Buna në Shkodër, e cila është realizuar nga abati Pjetër Toka nga Shkodra. Në ato kohë, në Dalmaci ishin të njohura ateljet e skulptorve dhe gurskalicve arbënor në Ulqin, Tivar, Kotor, Zare, Split. Një skulptor i njohur ishte edhe Miho Tivarasi, autori punimeve në kuvendin Franceskan në Raguzë, i cili mendohet se ka lënë gjurmë edhe në kishën e Deçanit. Veç Deçanit, motivet e tij të ngjashme hasen edhe në Raguze e në katedralin e Novobërdës. Mjaft studiues tuaj shprehen për originën arbërore të Miho Tivarasit. Në këtë kompleks religios
kisha përfaqësuar objektin kryesor të tij, domethënë të manastirit të Çanit. Në fillim u ngritën muret rrethues të manastirit, një lloj fortifikimi kompleksit, i paisur dhe me kulla tipike mbrojtëse, dhe juan ngërhinat me ambientet e banimit të monargëve, si dhe trapezaria dhe spitali, i cili funksionoi gjatë gjithë mesjetës. Tërsi e manastirit të Çanit përbëhet nga tri njësi funksionale, kisha, që është një vepër mbreslënëse arkitekturore, trapezaria në anën veriore dhe ndërtime dykaqi rreth kishës në qendër, ku ndodheshin ambientet e banimit priftërinjve. Në ballin e konakëve, çardakët transparent përbënin hapësira relaksi dhe ndërlidhje ndërmjet domave. Fra Vita e realizoi këtë vepër të spikatur arti me shpirtin e arkitekturës perëndimore, romano-gotike. Realizimi arkitektonik, teknika fine e mureve dhe pilastrave, skalitjet e portaleve, plastike dritareve, si dhe pasuria dhe larmia e elementëve të ndryshëm në interjer, si afresket, ikonostasi, shandanët, e vlerësojnë kishën e manastirit si një vepër nga më të respektuarat në gjinin e saj. Nga pikpamja teknike, kisha qëndron mjaft solide, duke i rezistuar mjaft mirë një periudhe gjatë, po thuaj 7 shekullore. Për vlerat e veçanta që manastirit dhe Çanit mbart mbi vete si kompleks historiko-religioz, si vepër arti dhe arkitektonike, dhe për vlera ambientale natyrore, në vitin 2004 shpallur pasuri e kulturës botërore, e mbar njerëzimit, nga UNESCO, ndërtesa më e rëndësishme e manastirit pas kishës është trapezaria, me ensa ku shërbehej ushqimi për monarkët. Këtu para dhe pas ngrënjes lexoheshin lutjet. Sipas burimeve, trapezaria është ndërtuar në një kohë me kishën gjatë shekullit 14. Më shumë se 150 pjesëtarë të komunitetit manastirit mund të shërbeheshin për drekë në 17 tavolina të mëdha prej mermerit. Për igumenin veçohet një tavolin me koltuk mermeri në qendër të hapsirës, në salën qendrore. Si pas burimeve, veç fratit katolik Vita dhe mjeshtrëve ti që ndërtuan kishën, Stefan Uroshi III, për realizimin e objekteve tjera si fortifikimi, banesat e tjera, pa të angazhuar një murator ekspert, protomjeshtrin Gjergji me vëllezrit Dobroslav dhe Nikola, të cilët duhet jenë dhe autor të ndërtimit të trapezarisë në gjysmën e parë të shekullit 14. Gjatë shekujve, trapezaria ka pësuar ndryshime të mëdha, kryesisht për arsye djegjeve. Ajo i duhet veçuar është shandani me tetë cepa i trapezarisë. Shandani të Çanit për krenaria dhe shpata në Muzeun e Vjenës përfaqësojnë reliktet e rralla nga periudha e Skënderbeut në lëmin e kulturës materiale. Nga historia mësojmë se Gjergj Kastrioz Skënderbeu ka pasur marrëdhënie dendura me dinastitë dhe fisnikët fqinj rreth dhe pranë Troje Verbërore. Sipas rastit ato ishin lidhje krushtie familjare, alianca ushtarake apo fetare. Ai mbante marrëdhënie të rëndësishme me dinastinë e Aragonëve të Napolit, që mbretëronin dhe në Valencia të Spanjës, ku veç nipit Alfons mund të jenë varrosur dhe gruaja Donika me eskortën kalorsiake të saj. Gjë që duhet vërtetuar me studime arkeologjike dhe historike. Familja Kastriotëve kishte krijuar marrëdhënie krushtie me princat slav si me Stefan Cernojevicin e Malitzi, me Stefan Brankovicin e Serbis. Njihen gjithashtu lidhjet e Kastriotëve me manastiret e Malit Shenjt në Selanik, ose të Hilandarit, si që një ndryshme, kur manastirin, në fjalë, Gjoni i ati Skënderbeut pat pronsuar kull në Shëngjergjit, e quajtur me emrin Pirgu i Shqiptarve dhe Kuvaros dhe Ibiri Reposhi, monark në atë manastir. Kështu shkruan autori Valter Shtylla në publikimin e panorama.com.al dhe mos harroni, manastiri të Çanit është ndërtuar në veriun e Arbërisë, mbi themelet e një kishe të popullsisë vendase dardane. Nuk është për t'u hapitur fakti i fotografive të hershme tek manastiri të Çanit, ku shihen shqiptar me tirq dhe plisa në kokë. Edhe rojtar të manastirit Deçanit ka qenë familja Demukaj, familje Sali Rustës nga Deçani, e cila në fillim të viteve 90 shekullit 20 e ka dorzuar unaz në rojtarisë. Këto janë të vërtetat historike. Faleminderit.